Mbra pas skenat janë ai që miret me ard, e sigurisht me valzim, e din çfarë ndjenja është mbra pas skene, derisa ti bësh kostumin afër, ta kesh afër vetes, mos kum harru diçka, mos duhet, mrena 2-3 minutave veç ta ndrosh komplet kostumin dhe të dalësh në skenë, është një sakrificë e madhe. Ka raste kur ti s'munësh mu paraqit bashmir në skenë, mirë po para publiku dush mu tregu jash zakonisht e qetë, të fluturu, busqeshja dhe të shpërthesh në skenë. Ka asi raste që një nanë sakrifikon vetëm e vetëm që të mbaj këtë profesion, të mbaj këtë punë. Une shpesh e thëm, për mu valja është vetë jeta. Gjua e trupit është ajo lëvizja e parë edhe fëmijës. Kur del fëmija, dhe më kur lind, i ka lëvizjet e parë dhe më thonë edhe qajtë, më thonë gjithë shka. Kështu që unë ja kam kushtu jetën lëvizje edhe do të vdes duke lëvizur edhe duke më suzvrapsur asë njerë. Një jetë me valzimin. Ishim vitet e 85-ta kur unë u punsova në ansamblin Shota. Mirë po, para se mi fillu si profesioniste në ansamblin Shota, kam qenë edhe valtare në shoqërin kulturo-artistike Rami Sadikut Prishtinës. Me qenë se ishin kohë të bukura, mirë po ishin shumë të vështira, që unë të deportoja dhe të punsoesha në ansamblin Shota, sepse kishte paragjykime në atë kohë, si një femën shqiptare, mirë po i adola. Performanca e parë ka qenë nëse zgaboj në Tërnovës, në Kosovën Lindore që i thojmë tash, edhe është një edhe di që kam valzu veç me krytë poshtë. Kur s'ka mujtë me që kokën lërë, për arsye se më harke marre edhe dhe dojsha, po edhe më skenë ishë ndikon 1000 vetë publik, edhe është një emocioni pa përshkrushëm. Në ansamblin Shota, kur ju marrë, unë ku mendu se di diçka. Kur ju e, kur ju mhi dhe jam kyç në valë, kam pasi unë e di shumë pak po heq. Pa më varësirë pëse unë Gjilan kisha performu, kisha pas festivale dhe ndërkëmtare me një ansamblin Gura në Gjilan që ka qenë jemë një tonë. Ka shumë koncertet dhe veçanta, shumë festivale dhe veçanta, mirë po kisha me cik një koreografi që është Lullet e Marsit, aty jam e paracitun si nana Adem Jasharit, ajo skin dhe ajo rol mjep emocion të veçanta. Nuk do të ndërprej asnjëherë. Këtë qka e kam unë, do e për cili brez pas brezi. Sa do pak, po mundohemi në përmes punës tonë, që brez pas brezi të trashigojmë valën, ide që i kemë, shpirtin që i kemë, që edhe ata të marrin, sa do pak, nëse mund të agjim vetën të na, me marrë nga ne. Këta që më ka dhona sa mbi Shota, më si shonë Shota, ndoshta kisha mujtë me shku, me si thëjmë nga populli, me syqena dyja.